Ka filluar në Bruksel ministeriali i ministrave të jashtëm të NATO-s një takim dyditor dhe mjaft e rëndësishëm ku është diskutuar për një sër çështjesh mjaft e rëndësishme që shqetësojnë aleancën, duke filluar që nga situata me fundit në Ukrainë apo për të vazhduar më tej me situatën dhe me raportet që NATO ka me Rusinë, si dhe çështja mjaft e diskutueshme që ka të bëjë me luftën kibernetike. Në këtë takim mjaft e rëndësishëm ishte i pranishëm edhe kreu i diplomacisë shqiptare zoti Ditmir Bushati, i cili padyshim përveç këtyre çështjeve ka shfrytzuar këtë samit për të folur me ministrat e jashtëm, sidomos të atyre vendeve të cilat kanë shfaqur dyshime në lidhje me dhënien e statusit të vendit kandidat për Shqipërinë. Zoti Bushati ka zhvilluar një sër takimesh intensive dhe mjaft e rëndësishme dhe në përfundim edhe të këtyre takimeve ka dhënë edhe një prononcim për News 24. Sipas tij, çështja e statusit të vendit kandidat mbetet ende një çështje e hapur, por deri më tani shenjat janë të gjitha pozitive. Ndjekim intervistën e zgjeruar të zotit Ditmir Bushati këtu në Bruksel, nga Unar Bërhitaj për News 24. Zoti ministër, ju falenderoj në radhë parë që pranuat të jepni këtë prononcim për News 24 këtej nga shtabi qendror i NATO-s. Do të pyesja më njëherë për samitin e ditës së sotme në radhë parë, lufta kibernetike, por gjithashtu edhe situata në Ukrainë. Cili është roli i Shqipërisë dhe çfarë duhet bëjë akoma Shqipëria sidomos për sa i përket sigurisë kibernetike? Ministeriali i NATO-s u fokusua në ditën e parë në tre çështje kryesore, që do të përbëjë njëkohësisht edhe agendën, le të themi, të samitit të NATO-s që do zhvillohet vitin tjetër në Mbretërinë e Bashkuar, në çështjet që kanë bënë me të ardhmen e NATO-s, në çështjet që kanë bënë me të ardhmen e Afganistanit pas vitit 2014 dhe në një raport të ri më të forcuar transatlantik. Dhe në këtë kuadër jam i gëzuar të ndajmë opinion publik faktin që miratuam një qëndrim të përbashkët, siç dihet vendimet NATO merren në mënyrë unanime për sa i përket situatës në Ukrainë, duke inkurajuar të gjitha palët politike atje për një proces, për një dialog, dhe duke rikonfirmuar qëndrimin ton për partneritet me Ukrainën dhe për një riafrim të saj me familjen europiane. Gama e diskutimeve në NATO është e gjerë, ka fusha ku Shqipëria ka një rol më aktiv për shkak pozicionit saj gjeografik, për shkak kontributit saj, për shkak faktit që Shqipëria sot për sot është kontributore në stabilitetin demokratik në disa pika të globit në nëmbrellën e NATO-s, dhe kontributi ynë është një kontribut i cili shmohet dhe vlerësohet nga të gjithë partnerët. Një kontribut të cilin ne besojmë që do ta përdorim pozitivisht dhe do të jetë instrumental edhe për zgjerimin e mëtejshëm të NATO-s në Ballkanin Perëndimor. Përveç takimeve që ju keni patur për sa i përket samitit të NATO-s, ju keni patur edhe takime të rëndësishme me ministrat e jashtëm, homologët tuaj të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, të cilë gjithashtu janë dhe pjesë e NATO-s. Jeni takuar edhe me zotin Hamermas, ministri i jashtëm i Hollandës. A keni marrë një aprovim paraprak, le të themi, për një po për statusin kandidat? Natyrisht kam zhvilluar takimin një pjesë të mirë të ministrave vendet e cilëve janë në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Mund t'ju them që jam inkurajuar nga mbështetja tyre për sa i përket procesit të reformave në Shqipëri. Fokusi i bisedimeve ka qenë çështja e statusit të vendit kandidat, ku kam njohur të gjithë bashkëbiseduesit me vendimin e fundit të Kuvendit të Shqipërisë, një vendim i marrë në unanimitet plot, në mbështetje të këtij procesi dhe të kësaj aspirate mbarkombëtare, dhe jam shpresë plot që vendet anëtare do të marrin një vendim politik unanim për të mbështetur propozimin e Komisionit Evropian për t'i akorduar Shqipërisë statusin e vendit kandidat. Por le ta themi qartë, është një proces i cili kërkon reforma të vazhdueshme dhe një vijimësi të qartë të këtyre reformave që në fund ditës do të kenë një impakt prekshëm tek qytetarët. Sa kuptova, po shkojmë drejt një poje të sigurt për çështjen e statusit apo jo? Kjo është një çështje e cila mbetet shihet. Ajo që është e sigurt është që Shqipëria po vijon në rrugën e reformave në mënyrë solide, dhe këtë e konfirmon Komisioni Evropian dhe këtë e konfirmon edhe një pjesë e mirë e bashkëbiseduesve, të cilët unë pata mundësi të takoje sot.
Vazhdojnë të mbeten të njëjtat kriteret për Shqipërinë, pra edhe ato 5 kritere që ka përcaktuar Komisioni Evropian, apo ndoshta ka patur edhe ndonjë porositet tjetër nga vendet anëtare të BE-s që Shqipëria duhet të respektojë për të marrë statusin, por për të vijuar më tej në proceset integruese. Le mos të ngatrojmë gjërat. Për sa i përket statusit të vendit kandidat, Komisioni Evropian është prerur qartë. Tani mbetet vendeve anëtare që të japin verdiktin e tyre politik mbi këtë propozim të Komisionit, ndërsa 5 përparësitë kyçe të identifikuara nga Komisioni Evropian janë 5 përparësi të cilat vendi duhet i përmbush në mënyrë që të fillojë bisedimet për anëtarësinë. Pra kemi ndarje detyrash mes le të themi objektivave apo kushteve apo kriteret që duhet përmbushur për të marrë statusin e vendit kandidat nga objektivet, kriteret dhe kushtet që duhet përmbushen për të filluar bisedimet për antarësinë.